Arestimi i njërit prej shqiptarëve më të kërkuar në gjithë botën Marian Roku i është bashkëngjitur tashmë si vistë të larmishme mbushur me suksese të tilla profesionale. Bëhet fjalë për marshallin federal Kevin Connolly, efektiv i strukturës së shërbimeve të marshallëve amerikan që nga viti 1989 i njohur për kapjen e personave në kërkim. Një e përditshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës i ka kushtuar një hapësirë të veçantë, historisë e vrasjes së dy fishta Alda dhe Marie Mecanajt, nën e bitë vrarë në vitin 2001 nga punonjësi Shik Roku, i cili tashmë është 37 vjeç. Mes listës e gjatë të sukseseve që janë regjistruar në biografinë profesionale të marshallit Connolly, ajo që spikat më tepër në karrierën e tij 22 vjeçare është kapja e të kërkuarit ndërkombëtar Marian Roku shtatorin e kaluar. Drejtuesi i lartë të policisë amerikane, i cili tashmë drejton task force-n për kapjen e personave në kërkim, ju deshën 6 vjeç që të gjurmonte të vinte në prang nga punonjësin e shërbimeve sekrete shqiptare, i cili ishte dënuar me burgim të përjetshëm në mungesë në vitin 2002, pasi menjëherë pas ngjarjes së rëndë ishte zhdukur. Në artikullin e të përditshëm së Richmond Times Dispatch, shkruhet se shumë shpejt një gjykatës që merret me çështjet e migracionit do të vendosë datën se kur Roku do të ekstradohet drejt Shqipërisë. Kur marshalli Connolly u fut punës për gjetjen e Marian Rokut në 2004, ai nuk kishte shumë të dhëna që mund ta çonin në rrugën e duhur, përveç disa thashë themeve që Roku mund të kishte udhëtuar drejt SBA-ve apo Kanadas. Por agjenti i lartë kishte marrë parasysh faktin se e kaluara e shërbimeve sekrete ku Roku kishte bërë pjesë, jepte atij luksin për aksese për të pasur dokumente dhe identitet fals. Pjesë e rëndësishme e hetimeve për gjetjen e Rokut ka qenë Ornela Canaj, motra e Aldës, e cila prej shumë vitesh është rezidente në SBA. Disa detaje të rëndësishme të listës me persona të kërkuar në Amerikë e çuan Kevin Connolly në gjurmimin e Rokut. Dhe shtatorin e kaluar ai u gjen në pragun e shtëpisë së tij në lagjën Queens të New Yorkut. Marian Roku jetonte në hipodrom me gruan dhe djalin e tij dhe mbante emrin jeton Mirakaj. Pas arrestimit, agjenti Connolly u kthye në Virginia, ku jetonte Ornella Canaj dhe në shenjë dhurate i çoi asaj prangat, me të cilat kishte prangosur vrasësin e motrës dhe nënës së saj. Alda dhe Marie Canaj u ekzekutuan me një breshëri plumbash më 29 mars të vitit 2001 nga arma e punës së Marian Rokut. Shkak për tragjedinë ish bërë refuzimi për martesë që 16 vjeçaria i kishte bërë punojësit të shërbimeve sekrete, me të cilin ishte njohur disa muaj para vrasjes në një kishë.